Moj, se isha i bukur. Po ti, a kupto se je aq i shëmtuar sa me pas 100 milion euro, s'bohesh. Unë kam respektuar se po më qasi shumë kari nani. Po të isha i bukur, do ma kisha, të kisha lek, do ma kisha varë. Jo. Dhe se do isha i bukur, po të kisha lek. Po s'ka lidhje, valla, pamja është gjenetika. Po i moj të qifsha pamje më më Si vjen, no? Dhe me mua sot më vdes. Mirë, je si gomari i Shrekut, po s'ka gjë se Dhe me mua sot më vdek familja, mos s'po më mend. S'të ofendoj, thjesht s'po më. A më ha se jam të zalë, jam të bërë shaka se Se po vari kari dhe se s'mu lot pith motre mua nuk. Jo, ti që nuk më dheu, nuk më ngeli hatri. I ke se 400 veta like, mos kam unë njëherë je kështu je. Edhe tim se mu, jo po femrat e bukura kështu ju thonë sa për një herë, jo po kështu, jo po është ashtu, unë s'thash gjë. Po s'të thash ty unë po lere, bëro të shtëpisë beti kot fare. Se ka dalë për të bukur, mos ma kari mua jona. A unë se i bukur je, s'bë shaka. Jo, jo, jam. Kam thonë. Na like. Ne i ndarë të përqet me shokun, se e kam shok për prankën, edhe juve. Jo po si bukur, hajde se mirë boll. Njerëzit ku e ku ta fusin karin. Njeriu një fjalë të mirë dore. Pastaj edhe me qenë si sa qyqe djeg me ti thuj mu, ti je si pjeshkë shtime.